Top Albania Radio, she's on air. Jemi rikthyer sërish këtu në She's on Air. Momentalisht jemi vetëm në të katërta. Dhe jemi vetëm në të katërta, jo më kot, po sepse mund të themi që ne po mbyllim këtë ciklin e vitit të parë dhe besoj se secila ka disa fjalë për të ndarë, disa letra që janë shkruar. Unë mendoj që i takon më së miri Engjit për ta nisur e para, si një vit i plot këtu. Bravo Engji. Okej, ja tani. Sot që po shkruaj, është dita e fundit e kësaj eksperience. Çuditërisht nuk trishtohem se po mbaron, por ndihem e lumtur që pata fatin ta jetoj. Jam krenare për ty, She's on Air. Jam krenare për ne, jam krenare për veten. Për vajzën që hyri këtu plot ëndra, plot frikëra, pa siguri, por nuk u dorëzua asnjë ditë. Për vajzën që hyri ditën e parë dhe për vajzën që qëndroi deri në fund. Për vajzën që nuk zgjodhi të ikte por të luftonte. Si e vetmja e mbetur që nga dita 1, nuk ishte rastësi. Është dëshmi e punës, durimit, këmbguljes dhe dashurisë që kisha për këtë emision. Ndoshta njerëzit më gjykuan, më ofenduan, ndoshta dhe më lënduan. Kjo ishte dikur, por unë tani e dashuroj këtë lloj vëmendje. Faleminderit që nuk hoqi dorë nga vetja. Faleminderit që besoi edhe kur ishte e vështirë. Faleminderit që i dhe vetes këtë mundësi, sepse sot nuk po largohem vetëm me kujtime. Po largohem me një version më të fortë, më të pjekur dhe më të guximshëm të vetes. Ky nuk është fundi një historie, është fillimi i shumë ëndrave të tjera. Dhe nëse një ditë do të harrosh sa e fortë je, kujto këtë moment, kujto këtë ditë, kujto se ja dole, me gjithë zemër ju put fort. E di unë ka vetëm një pyetje për veten time, si ka mundësi Otelin mos qash, ti ka mundësi. Kam bau njërë, mos Otelin njërë bau. Ka lënë sa të marrim Po sa unë kam vetëm një çudim, si nuk qava një herë më të Na lu dhe për zotin, lëshon e lut. Nikol, do vazhdosh? Unë kënaqësinë e kisha Talia ty. Okej. Radhe në fakt, kështu që there you go. Të lutem, mbaj çik dorën. Po e presim. Nuk do të shumë. Për të bërë pak më She's on Air erdhi në një moment të jetës time që unë nuk e dija çfarë drejtimi do të merrte jeta ime. Ishte një moment qetësie shumë të zhurmshme që po më mbyste derisa një telefonat ndryshoi gjithçka. Hyra këtu në këtë studio me emocione mikse, frikë, kënaqësi dhe një rrugtim i ri i cili nuk e dija se çfarë forme do të merrte. E kujtoj akoma atë ditë, temën e parë që unë kam diskutuar. Mendoj se ajo do ta shënoj përgjithmonë rrugtimin tim. Ndava emocione dhe dhimbjen time më të madhe në daljen e parë këtu. Për mua She's on Air ishte dhuratë nga qielli, dhuratë të cilën do ta kem gjithmonë në zemrën time. Nëse do kthehesha mbrapa i them Inës, ja dole në ditë të mira apo të këqija, ti ja dola. Faleminderit të gjithëve për këto emocione, për këtë eksperiencë. Faleminderit të gjithëve që ishit pjesë e një kujtimi i cili do jetë përgjithmonë me mua. Falenderoj si në backstage, si këtu në stage bashkë me mua, si në mikrofon, si në ato momente ku ndoshta një fjalë harroja dhe do dilte një Stelin dhe të më ndihmonte, si në një moment kur qetësia do pushtonte studion dhe do dilte një Engji që do plaste një bombë që do qeshja pa pushim, si një Nikol e cila do ta merrte atë sigurinë e vet dhe do t'i thonte atë pyetjen ashtu siç duhej. Vajza, faleminderit, jeni nuk di, unë ju dua vërtet pafund. Na do duam në zemër. Tash ne të dyja të bëjmë çu letra guri dhe gërshëri. Gërshëra me që keni qenë për një herë, prurje të Pak njerëzve. momente për ty. Yes. E doni nga unë? Jepi. Tani nga unë. Po ju bëj parantez, jam një njeri egoist, i kam shkruar vetes. Je shumë mirë, vetes tënde duhet të shkruaj. E dashur Stelina, po të shkruaj një vit më vonë. Ka kaluar pothuajse një vit, ndoshta jo fiks sot, por mjaftueshëm sa të ndalesh për një moment dhe të shohësh prapa. E mban mend si ndihesha, nuk do ta quaja humbje. As për humbje, ishte më shumë se ajo ndjesia që shoqëronte çdo ditë, sikur po jetoje një jetë që nuk ishte plotësisht e jotja. Kishe punë, kishe plane, kishe një rrugë që dukej e sigurt, po diku thellë dije se po të mungonte diçka. Nuk dije ti vije një emër, thjesht e dija. Dhe nise ta kërkosh, fillimisht pranë vetes, pastaj pak më larg, pastaj në vende ku as nuk e kishe menduar njëherë se do përfundoje. Fati, ose ndoshta guximi yt, të çojë në një emision dashurie. Në atë kohë, besoje se po kërkoje një person, sot e kupton që në fakt po kërkoje veten.
Sigurisht që pati zhgënjime, pati pritje që nuk u plotësuan dhe histori që nuk u shkruan ashtu si i kishte imagjinuar. Mendove se po vendosi gurët e një dashurie, por jeta kishte një plan krejt tjetër. Dhe sa fat që ishte kështu, sepse gjatë asaj rruge zbuloi një dashuri që një vit më parë as nuk e dije që ekzistonte. Dashurinë për këtë emision, për emocionin e një kamere që ndizet, për një mikrofon që t'jep mundësinë të dëgjosh e të tregosh histori. Për njerëzit, për rrugtimin, për atë ndjesinë që të bën të zgjohesh në mëngjes me dëshirë edhe kur je e lodhur. Ajo që nisi si një rrugë e vogël, u bë dal nga dal bota jote. Me Irinin, me Genin, me Manushin, me Top Channelin dhe të gjithë ata njerëz që u bën pjesë e përditshmërisë tënde. Mësova se televizioni nuk ishte vetëm një ekran, ishte një derë që hapej çdo ditë drejt një historie të re. Të pëlqej. Kam akoma. E di, po të suportoj. Shkove në male ku nuk i kishe shkelur kurrë. Lundrove në lumej e në luqene. Hyre në shtëpinë e njerëzve, dëgjove rrëfime që nuk do t'i harrosh kurrë. Takove njerëz që të frymëzuar dhe pa e kuptuar u bërë frymëzim edhe për disa prej tyre. U dhe zë historive të tyre. U dhe fytyrë vendeve që ndoshta shumë shqiptarë nuk e dinin që ekzistonin. Dhe çdo eksperiencë la një copës të saj brenda teje. Ka kaluar një vit që kur me plot frik, vendosi të mbyllet derën e zyrës së avokatisë. Ishte një hap që nuk e dije ku do të çonte. Le pas sigurinë për një botë pa orar, pa fundjavë, pa garanci. Por fitoi diçka që nuk blihet me asnjë profesion. Ndjensinë se po bën pikërisht atë që je destinuar të bësh. Pastaj erdhi televizioni, në fund të titrave emrin shfaqej si moderatore. Më pas erdhi radioja. Sikur jeta të thoshte, ke ende më shumë për të zbuluar. Sot në fund të këtij sezoni, mendoj se e kupton edhe diçka tjetër. Ajo dashuri që dikur mendove se nuk funksionoi, nuk ishte një dështim. Thjesht ishte mënyra që jeta zgjodhi për të të çuar në vendin ku duhet të ishe. Gurët që nuk u bën kurrë një shtëpi, u bën themeli një jete që sot e do më shumë se çdo plan që kishe bërë atëherë. Prandaj dua të them vetëm një gjë. Je krenare, jo sepse ka arritur gjithçka, por sepse pate kurajen të ndryshojë rrugë kur ishte më e lehtë të qëndroja aty ku ishe. Je mirënjohëse për njerëzit që të besuan, që të hapën dyer, që pan tek ti diçka që ndoshta as vet ende nuk e shije. Dhe mos harro kurrë se ky nuk është fundi i asgjëje. Ky është vetëm fundi i sezonit. Transformimi yt sapo ka filluar. Oh my god. Të lutem se po nuk po mundesh ato. Për qafim në grup. Për qafim në grup. Oh, Zana të mia. Rikthehemi në përfunde. Shuri. Duaj një përqafim, Duaj një. Duaj një që të na mblidhte. Duaj vërtet. U çformuan fare. Për të na çuar tek Nikol. Dhe me emocionet që sa po mbarta prej jush. Nisim. E shtrenjta Nikol. Nikol është she's on air. Është pak që sharaket mendosh që vetëm një vit më parë mori një vendim që shumë njerëz ndoshta nuk do ta kishin kuptuar. Të lije gjithçka dhe të ktheheshe në Shqipëri. Në ato momente nuk ishte një plan të qartë, por vetëm një ndjesi. Dhe për çudi ajo ndjesi colli pikërisht aty ku duhet të isha. Ndoshta nuk e imagjinoja që një vit më vonë do të ishe këtu, në këtë studio, duke ndarë histori, duke njohur njerëz të rinj dhe duke zbuluar një tjetër anë të vetes. Nuk e di nëse do ta kujtosh gjithmonë ditën e parë në këtë studio. Ndoshta do të harrosh emocionet, fjalët e para, apo dhe ato gabimet e vogla. Por shpresoj të mos harrosh kur atë ndjesinë unike. Atë moment kur kupton se je pikërisht aty ku duhet jesh dhe ky është momenti jot. Mos nxito të bëhesh dikush dhe mëso fillimisht të jesh. Bota do të jetë gjithmonë më e zhurmshme se zëri yt dhe mos u përpiq ta mundësh. Mjafton të mos humbësh zërin tënd mes saj. Gjithashtu do të takosh shumë njerëz, disa që do të ndryshojnë me një bisedë vetme dhe disa të tjerë që do të kalojnë si stinat. Mbaj mend të dyja, sepse çdo njeri që hyn në jetën tënde le diçka pas. Mos e mat veten dhe punën me duar trokitja. Ka ditë ku askush nuk duar troket, por ti prapë je duke u rritur, duke mësuar dhe duke u afruar me versionin tënd më të mirë. Do të ketë njerëz që do të njohin një moment i jetës tënde dhe do të mendojnë se të njohin plotësisht. Dhe kjo është plotësisht në rregull. Askush nga ne nuk është vetëm një moment.
Gjithë ne jemi shumë më tepër se kjo botë, që vetëm pati rastin të na shofi. Një libër që vazhdon të shkruhet, me faqe që askush nuk i ka lexuar ende dhe me versionet vetes që as nuk i kishim zbuluar ende. Je këtu për të vazhduar të zbulosh veten dhe botën, shoqërinë përreth teje, mbi të gjitha, diku mes këtyre mureve, aty ku dhe nisi një ëndër që i kishe pasur prej shumë kohësh. Radioja. Jo thjesht një profesion, por dhe një mënyrë për të lidhur botën tënde me botën e të tjerëve. Një zë, një pyetje, një histori dhe një kohë. Dhe ndoshta kjo është arsyeja pse kjo studio do të jetë gjithmonë një vend i veçantë për mua. Sepse këtu nuk nisi vetëm një eksperiencë, por një rrugëtim shumë special për mua. Vazhdo ruaj kurjeshtjen. Është ajo që do të çojë gjithmonë në vendet e duhura. Mos ki frikë nga fillimet, sepse aty ndodh rritja. Lëra të kurjeshtjen të udhëheq. Bëj pyetje dhe dëgjoj me vëmendje. Sepse shpesh njerëzit nuk mbajnë mend çfarë the, por se si ti i bëre të ndihesh. Mos e humb aftësinë për të marrëknitur nga ata njerëz, sepse çdo njeri që do të takosh, do të mbaj brenda një botë që ti nuk e njeh ende. Dhe kur një ditë të kthesh dhe të shohësh përsëri këtë studio, kur të kujtosh fillimet e tua, mos mbaj mend sa herë ke folur. Mbaj mend sa herë ke dëgjuar me zemër dhe në fund nuk janë as kamerat, as dritat, as duartrokitjet që mbeten. Janë ata njerëzit që takon gjatë rrugës. Historitë që të prekin dhe verzioni vetes që ke ndërtuar fal tyre. Mos haro kur, se këtë nuk e shifje vetëm si një punë. E shije si një mënyrë për të njohur botën, një njeri nga një herë. Dhe nëse një ditë do të pyesësh veten nëse ja vleti, riktheu përsëri këtu. Riktheu te kjo ndjesi. Te ajo vajzë që hyri në këtë studio me shumë kurreshtje, me pasiguri, por mbi të gjitha me dëshirën për të zbuluar diçka të re. Faleminderit vetes që pate guximin, që të ndjekësh një rrugë që nuk e dije ku do të çonte, të provosh, të mësosh dhe të rritesh. Dhe faleminderit atyre njerëzve që besuan tek ti në këtë rrugëtim, atyre që dan një mundësi, që pan diçka tek ti edhe para se ti ta shifje plotësisht veten tënde ashtu siç je. Sepse donjëherë një besim i dhënë nga dikush tjetër mund të të ndihmojë të zbulosh besimin tek vetja. Faleminderit këtij kapitulli, këtij vendi dhe këtyre njerëzve që të treguan një anë të vetes dhe një anë tjetër tënde të vetes. Dhe pavarësisht se ku do të çojë kjo rrugë e bukur, mos e humb kur atë vajzën që hyri këtu me sy plot jetë. Ajo që nuk erdhi për të përcaktuar nga mënyra se si të tjerët e shohin, por për të zbuluar se sa larg mund të çonte veten dhe për të lënë gjurmën e vet në këtë shoqëri. Me dashuri, nga Nikol për Nikol. Dhe të dashur miq, ne me këtë shkëputemi në publicitet dhe rikthehemi në 100 FM dhe në kanalin 10 me vajzat tuaja të She's on Air.